Vizita me këndshme që ju bë televizionit Bojnë ishte ajo sot nga nxënësit e klasës së 3-a 1 dhe 3-a 2 të shkollës fillore Mahmut Leki që në Tuz, me mësuesit të shumë të përkushtuar Maja Gojçaj dhe Driton Camaj dhe asistenten Kristiana Camaj. Si pjesë e procesit mësimore kishin të mësonin më shumë mbi televizionin dhe kështu nga afër kishin mundësi të bënin vizita të mësonin procesin e punës, se ku bëhet incizimi i emisioneve, montimi e deri tek realizimi final që ata shohin në televizion. E shofim i pari, kush është ty? Kamermani, bravo. Kamermani kryen detyren e ti, cila është detyra e ti? Me incizua, shumë bukur. Përveç kamermanit, a kanë punëtor të tjerë dhe profesionet tjera këtu? Sigurisht, ata që ka incizua kamermani, dikush duhet me montu? Me godit video. Bravo, me godit video. A du me pasë si goditën videot, edhe ku goditën videot. Atër, s'pari du me shikua studion, nëse dikush ka diçka me pyet, lirisht mundeni me pyet. Ok, atëherë në zonca, si që shihni, kemi ardhë në studio të televizionit Bojna, po jo? Po. Arsyeja që kemi ardhë është që të mësojmë se çfarë profesionesh ata bëjnë këto. Dhe këtë kemi të parapamë nga lënda gjuhë Shqipe. Ne në lëndën e gjuhë Shqipe kemi një tregim interesant të mësojmë. Ju sot nuk i keni tekstet mësimore me vete, por mësuesja ka marrë librin. Dhe du të lexoj tregimin që ne kemi të mësojmë. Por, që ju ta kuptoni tregimin, dhe më pas dinit përgjigjeni në pyetje, duhet të ndëgjoni me vëmendje dhe me kujdes. Atëherë, unë do ta lexoj tregimin, ndërsa ju ndëgjoni më pas do të përgjigjeni në pyetje. Tregimi titullohet Libri, radioja dhe televizori. Luli e hodhi librin pranë televizorit dhe doli të luante. Radioja, që ishte aty pranë, zuri ta ngacmonte. Habitëm që të duan njerëzit ty. Kur zërin tim, mund të dëgjojnë kudo, i tha ajo. Ti tashmë i e vjetruar. Pse të lodhen njerëzit mbi shkronjat e tua të imta? Edhe ty të shkoj koha. Ndërhyri televizori. Unë jam fjale e fundit e teknikës. Tek unë, çdo gjë është e gjallë. Edhe shihet, edhe ndëgjohet. Mrekullia vetë, ëndër mi vjeçare e njerëzimit. Krejt botën, i asjell në shtëpi çdo njeriu. Mos u krekosni kaq shumë, u tha libri i qetë. Së pari, keni një çik ndërim për më të vjetrin, pastaj kujtohuni nga keni dal. Pa dijen që kam bartur unë ndër shekuj, ju nuk do të zbuloheshit kur. Dhe në fund, mua me duen ende njerëzit, sepse jam i pazëvënsueshëm. Sa kaq, i ati i lulit, e ma mori radio në e vogël, që ta kishte me vete gjatë qetitjes së pas ditës. E ama e ti, hapi televizorin, të shikonte një film. Edhe luli, u kthye të vazhdonte leximin e librit. Kështu, se cili mendonte se ishte më i rëndësishmi. Pas darkës, babai, nëna dhe luli i shtrin librat e tyre mbi tavolinë. Ata zunë të punonin në qetësi. Radioja dhe televizori i panë me zili librat e shtrir mbi tavolinë, të cilët as që kishin gënë të vazhdonin bisedën. Ato, fundja, nuk kishin dëshirë të mbureshin. Vlera i tyre.
ishte dëshmuar tashmira vjetë dhe nuk ishte zvogluar fare, as pas zbulimit të radios, as edhe të televizorit. Pyetja e parë që ne kemi është cilët ishin personazhet e këtij tregimit. Kush din më përgjigj? Hajde du më më dhani përgjigjet plot. Thea? Personazhet? Personazhet e këtij tregimit është telefoni, televizori, radio dhe libri. Libri. Po çka mendonin ata? Cili ishte më i rëndësishmi? Libri. Po lë televizori mendonte se ishte më i rëndësishmi? Radio. Edhe radio mendonte se ishte më i rëndësishmi? Aha, e çka mendoni ju cili është më i rëndësishmi? Libri. Se, çka u tha libri? Pse çka u tha libri? Kush ishte zbuluaj pari? Albert. Pse libri jo më i të panë gjemë vësë më sëmë të i pari ishte zbuluar libri, apo jo? Më pas? Atër radio. Atër? Radio. Atër pas? Televizori. Atër edhe pas televizori. Do të thotë televizori krekose, a i thonë të unë ju bje gjithë botën e gjallë para jush. E shikoni ju televizorin, zanza. Po. A televizioni bojnë? A ka ndo një emision për fëmijë? A u pëlqen ju? Po. Cili u pëlqen? Cili të pëlqen e ndi mes të shumëti? Kur janë gen... Rubrikat e fëmijëve? Bravo. Ju keni pas mundësi gjithë tjeni një pjesë e televizionit bojnë në përmjet rubrikave të ndryshme, që ka le falenderojmë televizionin bojnë edhe për mikpritjen që sot në kanë bërë, edhe për gjitha emisione që i transmitojnë kur ne marrim pjesë. Por, kjo, a do të thotë që ne duhet kalojmë më shumë kohë duke lexuar apo duke shikuar televizionin? Sepse në fund, tregimi ka një mesazh për ne, apo jo? Vlera e kuj është e pazëvendësueshme? E librit, atëherë vlera e librit është e pazëvendësueshme. Shëno me përgjigje të sakt dhe të gabuar atë që mendon ti se është e sakt apo e gabuar. Unë do t'i lexoj disa përgjigje. Radio është zbuluar më parë se libri. E sakt apo e gabuar? E gabuar. E gabuar. Libri pa me zili radion dhe televizorin. E sakt apo e gabuar? E gabuar. E gabuar, sepse libri nuk është lodhur. A e dinte që koha e tij përsëri do të kthehet. Luli i u kthye librit, e sakt apo e gabuar? Sakt. E sakt. Pas darkës, të gjithë i shtrin librat e tyre mbi tavolinë. Sakt. E sakt. Shumë bukur, atëherë është e sakt. Dhe në fund kemi mesazhin që libri është burim i kujt? Dijes. Libri është burim i dijes. Shumë bukur. Shumë nga këta fëmijë ishin pjesë e programeve të televizionit bojnë deri më tani, diçka që nuk është re për ta, pasi që shumë nga ta shpalosen talentet e tyre, ishin pjesë e programeve festive dhe janë të familiarizuar me kamerën. Ndërsa në bisedën që kishim me ta, unë njoftuam se çfarë është ajo që ata shohin në televizionin bojnë, e gjithashtu edhe nga ta të cilët në të ardhmen e shohin veten në rolin e gazetarit apo kamermanit. Tea, kur ke marrë pjesë në televizionin bojnë? Vetë kam pa mua pjesë në televizor, kam recitua. Ke recitua. Mirë, kush tjetër? Kam pa marrë pjesë në instrument. Dhe do të marrësh pjesë për sëri? Me gitarë. Ha, do të marrësh pjesë në me gitarë. Po. E, si duket me dalë të i para kamerët, ke emocione? Ha, ke pas emocione? Po, kam e më ke hirë. Mirë, kush tjetër ka qenë në bëjnë? Unë e kam qenë për recitim. Dëshira ime që së më të patën, për shembull, që ta kërcoj një valë. Ta kërcosh në valë. Po do e më ndosh për programin e vitit të ri, që ta bësh? Ja. Mirë, konsideronje, pasi që shpejti do kemi edhe vitin e ri që të përgatitni të gjithë program. Më trego, ka dëshirë dikush nga ju që të bëhet gazetarë? Ja, kemi disa vullnetarë të cilët do të më zavendësojnë. Si kemi?
Unë quhem Alesia. Alesia, ti ke qenë të bësh gazetare? Po, mua më pëlqen shumë. Shumë mirë. Edhe më tregoa se ke qenë të punosh ti këtë në Bojnë kur të rritesh, kur të bësh madhe? Po. Po. Shumë. Dhe ke ndonjë ide se çfarë misionit ke qenë ti që ta drejtosh? Ke qef program me fmi, ke qef emision në teren, ke qef program muzikor. Emisionet e trenit, E trenit, do të thotë do bësh gazetar e trenit. Të lumt. Kemi dikat tjetër që ka qef bëhet gazetar? Ja, kemi shumë punëtar. Ti? Do dëshirosh që të bësh gazetar e arshme të punosh këtu? Po. Po, çfarë është ta emisioni perfekt e cilin ti do dëshiroje ta prezentoje? Pëlqen ndonjë program në ndonjë televizion që ndjek dhe ke qejf ta bësh këtu? Një program për fëmijë. Një program për fëmijë. Të lumt dhe kështu të bëhet. Tani më trego, ka qejf dikush bëhet kamerman? Atëre kemi Lorenin, i cili dëshiron që të bëhet kamerman, apo? Po. Po. Dhe pse të pëlqen ty ky profesion? Din të punosh me kamerë? Po. Mirë. Çfarë të pëlqen ty që ti incizosh më shumë ti? Çfarë do dëshiroje që ti nxizoje? Me kamerë. Me kamerë. Do vish kur ta përfundosh shkollën që të mësosh këtu se si të bësh nxizime, se si të montosh? Po. Po. Dhe do dëshiroje që të mësoje edhe me dronë se si të punosh? Po. Po. Kush i shikon filmat vizatimor në televizionin Bojin? Cilët janë filmat vizatimor që u pëlqejnë më shumë ti të cilët transmetohen në televizion? Filmi im mua m'pëlqen është Tom e Jerry. Tomi e Jerry. Mirë, tjetër, ku i çka i pëlqen? Mua m'pëlqen më së shumti Kukulla Barbie, ta shikoj gjithmonë. Kukulla Barbie. Çfarë tjetër keni parë në Bojin? Cilin film vizatimor? Ujkulli. E Bukura dhe Bisha? Po. Unë e kam pa Qartanin si janë shkreku. Barbie. Edhe mo Barbie. Mo me pëlqen filmi Barbie. Barbie? Mo me pëlqen filmi Barbie. Barbie. Tjetër kush ka ndër një emër tjetër që të kemi ndëgjuar? Aleksandr. Mo kom që janë një që i hanë së vënojshin. Popaj. Pëlqen Popaj. Kush tjetër? Mo me pëlqen Burbardha me 7 gjugja. Cili filmi vizat i mor të pëlqen? Pinokio. Din të legoshin qëfar bëhet fjallë në Pinokion, pika të shkurta. Kush është Pinokio? Një djallë me dru si bëhet për një plak. Dhe nëse është i mirë, bëhet qëfar? Një njerë, bravo! Qëfar bëhen kur rënë Pinokio? I rritet huna. Dhe kështu ju nuk do gënjeni, ajo? Nuk do rani? Jo. Rosako i vogël i shëmtuar. A, Rosako i vogël i shëmtuar. E çfarë është mesazhi i Rosakut? Si motrat janë kë shumë i keq me ta. Po, nuk kanë pa lam me lua me ta kur gjo. Edhe na duhet me kanë gjithë mirë, mos jetë mirë me gjithë. Po, po. Em tregoni cilin emision tjetër ju pëlqen që e shikoni në televizionin Bojin përveç filmave vizatimor dhe rubrikës për fëmijë? Kur kanë paqen, fëmijët më luajnë me njëri tjetrin. Do të thotë programe më shumë për fëmijë, jo? Po. Mirë. Tjetër, ndonjë ide tjetër? Dhe di, çfarë pëlqen ty tjetër në Bojin? Trider, kucat e një ujkë. Mirë, ndonjë emision tjetër? Ndonjë intervist, diçka që keni parë, çfarë ju pëlqen? Unë Pertaci. Përshëndetje të dashur teleshikues të Bojinit. Unë quhem Alesia, sot do e prezantoj me shoqen time Alba. Alba, cili është ushqimi jot i preferuar? Ushqimi im është i preferuar pizza. Në rregull. A ke shok të ngusht dhe shoqe të ngusht që i do ti mëse shumëti dhe i ke më të ngusht? Shoqe time më të ngusht janë Zeina dhe Aisha. Tani do të përzantojmë edhe një fëmi tjetër. Si që është? Alex Gojqaj. Cili është sporti jo ti preferuar? Sporti im i preferuar është futbolli. Po trenieri si quhet? David Somaj.
Cili është sportisti jot i preferuar? Cristiano Ronaldo. Përse të pëlqen ti më së shumti Ronaldo? Se ne pëshumë gola. Atëherë të prezentojmë se gjithë cila pjesë ku bëhen xhirimet. Tani e keni parë që kamerat ku qëndrojnë, ftuarit qëndrojnë këtej, kur i kemi ftuarit në emisionin Studio e Hapur. Kryesisht kjo pjesa shfrytëzohet për tema politike, tema më serioze, ndërsa këtu realizohen lajme qëndrore. E shihni? Ndërsa kjo pjesa është për tema shoqërore ku kemi të ftuar për tema të ndryshme, ndërsa gjithashtu shfrytëzohet edhe për ju kur vinin intervista për na treguar për talentin tuaj, për aktivitetet. Ndërsa kjo pjesa është emisioni i mëngjesit. Kemi edhe studion jashtë ku gjatë kohëve të bukur, kur është koha e bukur, kemi emisione që i realizojmë jashtë, pastaj bëjmë edhe emisionet në teren. I shikoni emisionet tona vazhdimisht? Po. Po. Ju pëlqejnë? Po. Mirë. Atëherë, pas që i bën xhirimet këtu, do shkojmë të ju tregojmë se ku bëhet edhe montimi i tyre, pastaj është procedura dhe më gjerë, duhet që ato të montohen, të eksportohen, të kalojnë në transmitim dhe të shofim se sa pun ka deri që ato lëshohen në arë ku ju që shikoni në televizion, bukur. Ky është PC-a ku ne përgatisim programin, dhe më thonë bën gati për eksport. Këtu është PC-a ku transmitohen emisionet. Po, ato e ke pa pram. Është pjesa ku transmitohen emisionet. Materialet vinë prej regjie, dhe më thonë ande montohen, këtu eksportohen. Mande kalojnë në ajra ande, në kompjuterin aty, si që shihni. Thank you.